Territori i Kosovës për datën 20 tetor 2025 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të freskëta me moti të kthjellët dhe ndonjë vranësirë kalimtare pa reshje shiu. Në orët e mëngjesit pritet të jetë më freskët ndërsa pasdite me diell dhe temperatura të buta. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 5 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 17 gradë Celsius në qytetet kryesore. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 20 tetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 20 tetor do të jetë në orën 6:51, ndërsa perëndimi në orën 17:53 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 5 deri në 15 gradë Celsius. Podujevë, 5 deri në 15 gradë Celsius. Skënderaj, 5 deri në 15 gradë Celsius. Pejë, 6 deri në 16 gradë Celsius. Prishtinë, 5 deri në 16 gradë Celsius. Gjakovë, 6 deri në 16 gradë Celsius. Malishevë, 6 deri në 15 gradë Celsius. Gjilan, 5 deri në 16 gradë Celsius. Ferizaj, 5 deri në 15 gradë Celsius. Kaçanik, 5 deri në 15 gradë Celsius. Suharekë, 6 deri në 16 gradë Celsius. Prizren, 6 deri në 17 gradë Celsius.